Mirë mbrëma, mirë së ardhët në studion e Arenës. Do nisi me ju, Behar, sa jeni përgatitur për edicionin e ri që do të që në fakt ka nisur sot, po ju do të luani të shtunën kundër Besës, një kryendeshje që është në javën e parë. Në po, jemi përgatitur mjaft mirë, besoj që edhe kemi pas një pushim shumë të vogël, për shkak që ne vetëm filluam për garat evropiane, dhe me thonë si kampion i Kosovës, që të zhvillojmë ndeshjet eliminatore. Për dashti që ne nuk i plotësuam kushtet dhe keni pauz e vogël pe 2 jave dhe prap filluam përgatitjet për, dhe më thonë, përgatitin për kampionatin e Kosovës. Kemi pas një kohë shumë të shkurë, dhe më thonë, pauzës edhe kemi pas servitje që nga jo kohë kemi servit ndoshta edhe 2 herë nditje, po ashtu kemi qenë edhe në përgatitje që një kohë gjatë besoj që jemi të përgatitim jahë mirë. Do të thotë Fereniki është i gatshëm? Besoj që është i gatshëm për kampionat, kështu që në vazhdim të kampionati do t'a shohim forcën tonë. Arvër, këtë vit do t'i shohim në fanelën e Besës. Keni qenë edhe jashtë Kosovës për gatitje, sa është e gatshme Besa, ka ndryshimet më dha, që nga trajnerët dhe disa futbollistë tjerë në mesin e tyre edhe jo? Po, Besa ka ndryshimet më dha, ja. Me gjithat, Besa edhe për para ka pas një ekip shumë të mirë, dhe me këto përfërsime që ka bo, veç ju ka shtu kualiteti i saj. Edhe ne kemi qenë për gatitje në Maqedoni, kemi filluar stërvitjet shumë herët dhe jemi përgatitur mjaft mirë, sidomos kemi përgatitur edhe ndeshjen e parë, ku ndeshim ndaj një ekipe shumë cilësore, ndaj kampionit aktual, edhe shpresoj që të jetë një hymje e kampionatit mjaft e mirë. A do të mundoni ndoshta ta shfrytëzoni atë humbjen në Superkup Fereniki-Elit, që është ndeshjen e parë, pasi dihet që bëhet fjalë për një skuadër shumë cilësore, pavarësisht atij takimi? Them drejtën, kjo mund të jetë edhe një përparësi e vogël e Feroniklit, pasi që një farë mënyrë i ka zbrit me këmbë në to, edhe e kam pa që gjitha ekipet në një farë mënyrë janë të njëjtit të një niveli. Edhe kam ju qasë ndeshës shumë më seriose që ju kanë qasë ndeshës me Prishtinën, do të jetë vështirë për neve, por njëjtë do të jetë vështirë edhe për Feroniklit, pasi që janë dy ekipet thuja kryesore që janë pretendent për titullin e kampionit Kosovës. Behar, sa mund ndikoja ndeshja e Superkupës që humbet nga Prishtina? Pavarësisht një luajtje të mirë, megjithatë nuk ka ndikim. Ajo është ajo vetëm një ndeshje, domethënë aty vendoset gjithçka për puna e Superkupës. Po mendoj nëse e shikojmë ndeshjen tërësi, besoj kemi qenë më të mirë në çdo aspekt, si me posedim topit, si me raste të krijuara, si me gjitha gjërat kemi qenë më të mirë. Po fati, besoj dy gabimet tona, kështu që gabimet bëhen përgjithsi nga ekipi. S'kemi qenë pak ditën tonë atë aspekt, se jemi mësu të shumë një Fernikel. Ne kemi ditë që tash edhe vitin e kalumë kemi qenë kampion, do shta vitin e parë s'ka në ndohë që Fernikeli do t'jetë kampion. Po vitin e dytë veç jemi përpërsu, dhe më dhëmë ka nërë lejtarë shumë cilësore dhe kena rujt atë fënd lejtarëve, edhe ekipet kanë fillu të kenë një bindje tjetër për Fernikelin, dhe më dhëmë kanë pasë ma kujdes. Jemi mësu tash shumë azër tash kunder Fernikelit më lu se ekipet vinë në byllën, kemi rrasë gjitha ekipet, nuk bojnë lojë shumë të hapur, o shumë azër nëse vinë ekipet kundërshtare dhe në mbrohen. E kemi ditë, po ne prapë do të vazhdojmë njëjtë, asë njëherë nuk e kemi nëmbjërsu, pa marë parasysh se për cilin ekip bëhet fjallë, asë njëherë nuk kemi nëmbjërsu dhe ju kemi qasë ndeshjes 100%, ashtu ka qenë edhe me Prishtinën për Superkup, ashtu do tjetë edhe me Besën, dihet që... Sa një një Besën? Jo, luajnë që një kohë gjatë të futbolin Kosovës, në ndjeni cilësitë e sësit të futbolist, për Besa duket pak më ndryshe. Po, s'kem që a foljon për Besën, Besa dhjetë veç par ekipi është, dhe me thonë, trijarë kampion pas luftën në Kosovë, gjithmonë është pretendent, dhe me thonë, është maje tabeles, me ata lejtarë që i ka pos, ka qenë pretendent, vitin e kalumë ka qenë nën kampion, këtë vit ka qenë vendin e tretë, besoj, tash Besa veç u përforcu, ka marrë një trener shumë mirë, ka marrë lejtarë që janë dëshmu futbolin Kosovë, Kosovarë besoj që janë vetë matë fortë se vitin e kalumë, tash më mojnë me marrë me menë që farë Besa është, po besoj që kjo është e mirë e futbolit Kosovarë që janë përforcu Besa, përforcu Prishtina, po përforcu Lafi, Gjilani, dhe me thonë, kjo se kjo vit dhe tjetë besoj që shumë a i mirë se vitit e kaluara. Dhe të ketë shumë a shumë ekipe që luftojnë për titull kampioni dhe të ketë shumë a shumë ekipe që në poshtë njën e atjetë, në mësaj. Orbra, i friksohet Besa Fereniklit, kampionit të dy feshtë razi? Jo, i friksohet, kemi respekt maksimal ndaj skuadrës Feroniklit. Është një skuadrë që është për momentin shembull në futbolin e Kosovës,
qysh për 3-4 vite radhazi, ka mujt me ardhë, me thonë, me ngrit nivelin, cilësin e ekipës, cilësin e organizimit brenda klubit, edhe është për më marë shembul ekipi Feroniklit, me gjithat edhe Besa nuk qalën në organizimin e saj, nuk qalën në prurin e transferëve, si kurse qysh i ka pru edhe Feronikli vit pas viti. Feronikli, përparësi e Feroniklit, mendoj që është që ka mbajt ekipën që afro 3 vite, thuja ka shumë pak ndryshime. Besa jemi duke munduar të komponohemi tani. Se di sa kemi arritur, do të shohim nesër. Me gjithat, në Feronikl gjithmonë është lujt, do me thonë Drenas është lujt gjithmonë futbol i mirë, edhe shpresoj që edhe nesër tereni e mundësën do të ketë publik shumë, edhe shpresoj që do të jetë një overtyr, një fillim shumë, shumë i mirë i një kampionati të ri. Një statistikë që është Besa nuk ka fituar asë njëherë në Regja Pregjebi, do të në 7 takime nuk ka asë një fituar, asë një brazim. A do të mëndoni të aprishni këtë statistikë të shtunët? Për veti nuk ju besoj shumë statistikave, më thënë drejten, edhe nuk majnë menë kur kam humur nga Feronikli, por nuk i dijet. Behar, trajner tani i Besës Pejës është Dani Sejdiu, me cilin keni jeni shpallur kampion, keni fituar dhe Kupën e Kosovës. Ai po thuaj se ju një shumë mirë, sa mund të ndikoj kjo të loja e nesërme? Po, normal që e një ekipën toni, një shumicën e lejtarve që kanë qenë dhe më thonë të ne, po ne përveç kur ka qenë treneri ga ne, kemi dhe më thonë tash kemi pësu edhe pak ndryshime, ka nardhë, veç tash ka nardhë 4 lejtarë dhe më thonë këtë sezon, ka pas ndryme edhe gjatë kohës dhe më thonë që ka ikaj, po pa marë parasysh kur është një ekip i komponuar më atëherë edhe pse treneri dhe më thonë ka qenë aty, zbesoj që do t'jetë shumë problem. Edhe pse nuk do t'jetë ndeshe shumë e letë, dihet që ndoshta ndeshe shumë e vështirë, sidomos ndeshe e partë tjetë kundër një ekipe shumë të fortë, në hapjet kampionatit atëherë shumë vështirë, se dihet që ekipet qysh fillim nuk e kam formën e vetë, formën e durë, forma veç vije gradualisht, dhe me thonë se ndryshe e ndeshe të misore dhe ndryshe është ndeshe të gjatë kampionatit, se dalën, dhe me thonë ndeshe a misore, se aty nuk ka pikë, ndërsa në kampionat është ajo parë presjoni pikëve, besoj që e bënd vetën dhe risa futbolistat adaptuan pak me atë presjon. Po, të ne besoj që kemë një ekip që është ta dhe arbre, jemi që disa vite bashkë, vetëm pimarim disa lejtarë që na duen maksimalisht, edhe besoj që pikë me fort e grupi tonë si grupë është besoj grupi të ne. Qa mund të vendosë këtë ndeshe, ku dije që është fillimi, pikrish duhet kalujnë 3-4 gjire për të parë forma e skuadrës, për të komponuar sa më mirë, qa mund të vendosë një ndeshe të tilë? Po, ka shumë faktorë besoj që mund të vendosin këtë ndeshe. Kështu që forma e futbolistëve na dit, ash mund me kanë që një ekipës me qenë formën e duhet. Edhe janë dikën shumë dhe me thonë se gjithë jemi njerëz edhe 3-4 futbolistë mësë me pas ditën e vetë, atëherë do t'jetë shumë problem, si për Besën, ashtu edhe për neve. Po shpresoj që na ta kemi një ditë mirë edhe Besa mësë jetë ditën e vetë matë mirë. Orbë, që ka me ndënë që mund të vendosë takimin e nesërme? Ka shumë komponente. Vetëm njëra prej pika më dëpta të Besës, jo vetëm vitin e kaluar, por dhe vitet e fundit ka qenë ndeshit që më saferë. Nuk e di, Besa ka grumbullu shumë pikë, do më thonë gjdo vit ka qenë lartë në tabelë, ka pas probleme si më saferë, me gjithat potikisht edhe ato pikët që i ka humbur si më saferë, besoj që edhe vitet e kaluar do të dilë të kampion. Ne, si grupë, kemi punuar shumë, që në mos dalën ndeshjet tona vendas edhe musafir, t'i qasimi ndeshjeve një loj gjithmonë, t'kemi durim, ndeshjet derbi, normal, gjithmonë i fitojnë ato ekipet që kanë durim, sepse dhije që ndeshjet derbi taktizojnë gjitha ekipet. Ne presim që do taktizojnë edhe Feronikli, për normal që taktizojnë edhe ne. Kush do t'kje durim, besoj që do t'marë pikë. Ku është Orber Prekazi Besën në fundë sinuarit vjeshtorë? Êshtë herët e flasim, por me siguri keni prioritetet e juaja si klub? Kemi punu shumë si në fatë prioritore, si klubin organizim, edhe është më katë mështë jemi lartë në tabelë, mështë ne mëtojmë, do me thonë, kupat e Evropës. Dhorë zotit, dalim kampion, në atë rrugë jemi nisë, edhe shpresoj që do dalim kampion. Me gjithat, do t'jetë luftë shumë e repë, pasi që është Feronikli, është Prishtina, gjitha ekipet janë përforcu,
Edhe kjo është e bukur e këtij kampionati që po vjen, pasi që shumica e ekipeve, domethënë është kampionati nivelizuar, siç është nivelizuar edhe çdo kampionat në botë. Edhe kampionati i Kosovës për momentin është mjaft i nivelizuar. Do thotë Besa synon titullin e kampionit. Po dyshim. Pasi shumë skuadra në fillim nuk tregojnë shumë, pastaj mbas renditjes. Po s'kem nevojë të fshehim ato synime, aspiratat tona, pasi që ne për atë punë luftojnë gjitha ekipet. Disa im shefin, disa jo, ne me punë edhe angazhim do të mundohemi të fitojmë vendin e parë. Me gjithat, sporti ka të gjitha, mund të mos dalim kampion, kjo nuk është në një gjë e madhe. Me gjithat, aspirojmë të bëjmë kampion. Ku është Behar Maliqi e Ferenikli në funksionurit djeshtor? Dijet që Ferenikli nësa arrinë të shpallët kampion për sëri në elitën e futbolit Kosovës, do të barazoj rekordin e Besës që të shpallët kampion 3 herë azi, pasi deri me tani vetëm Besa e ka arritur një rekord të tillë. Po nëse e morëm sezonin e kaluar, thash, nëse jemi shpallë kampion sezonin e kaluar, ndërsa këtë sezon besoj që jemi shumë atë fort në ardhën e Krasniqit, Kurtishës, Trëshupës edhe Alitit, jemi bo një ekip edhe maj fort se sezonin e kaluar, dijet që sezonin e kaluar kemi pas lëndime, si jo në ashtu Zhdrejda, ka pas edhe disa lejtarë tjerë që kanë pas lëndime, po ata lejtarë që jenë fut, do më thonë e kanë tregu vetën, do shta kanë luë edhe ma mirë se ne, thash edhe me parë, forca e Frenikelit është grupi. Edhe me këta lejtarë që janë ardhë, jena një grupë shumë i fort, atëherë nëse jemi shpallë kampion sezonën e kaluar edhe këtë vetë, besoj që prapë do të shpallim kampion, po ashtu edhe të fitojmë kupën. Kupën jemi dalë pa meritën tonë vitin e kaluar, se besoj që kishim qenë edhe atë në finale. Do të thotë Frenikli e synon edhe kupën e Kosovës, do të thotë dy trofet? Të dy trofet, nëse vetëm s'kemi lëndime dhe shkon çdo gjë mirë, duke marrë parasysh kryesia se çfarë punë bën, që na rrin në çdo aspekt afër, me gjitha gjërat, një shtab teknik që është me të vërtetë bën një punë të palëshme, edhe atmosfera që është brenda grupit të ne, edhe lejtarët që i kemi brenda, nëse i marrim gjitha këto pika, atëherë besoj që është me kat nëse si marrim të dyjat dhe nuk luftojmë të dyjat deri në fund. Përveç Besës dhe Ferenikli që po diskutojmë, me siguri janë skuadra tjera si Prishtina, pastaj Gjilani, Drita dhe të tjera që synojnë titullin e kampionit, këndër shesi si më favorit përveç Ferenikli dhe Besës? Përveç Ferenikli dhe Besës janë edhe 3 apo 4 ekipe tjera që kam bërë mjaft përforcime, ndërto është Prishtina cilë ka marrë lejtarë shumë e përvoj, e ka një miks në mesin e tyre, një miks në dërmjet përvojës e lejtarëve të rinë. Lejtarë të rinë si Krasniqi, Boshnjaku, së bashku me lejtarë me përvojë, si që është Dalku, Kukaj, Debatik Curri. Gjithashtu, pe ekipëm që u përforcu, mendoj që u përforcu edhe Drita Gjilanit. Ne nuk, me thënë drejtën në përmedja, në përshur, nuk është që ka ndo një pompozitet. Me gjithat ka marrë Alban Dragushën, ka marrë Semir Zenelin, ka marrë Erdin Hashanin, e ka një ekip mirë që ka pas dhe vitin e kaluar, ka një tifozëri shumë të zjartë, dhe mendoj që do t'jetë lartë. Drita, Gjilani, Prishtina do t'jenë ekipe që do t'jenë lartë në tabelë. Që i përket Hajvalis, ish skuadrës tuaj, ku vitre kaluar është palët në kampion? Hajvalia... Beson që do të arritë në mbjetoj në Elitën e Futbollit Kosovës? Shpresoj edhe mendoj që do të arritë në mbjetoj edhe i dëshiroj shumë fatë edhe sukses në këndë kampionat, pasi që e ka kapluar një farë krize e vogël, cilën shpresoj që do të kapërcin shumë shpejt, sepse ka pronarë të mirë, ka pronarë të cilët gjithmonë ju ka nejtë afër lejtarve, gjithmonë ju ka nejtë gati me pagesa. Gjdo ekipe edhe në Evropë edhe në botë ka ekipe të cilat ndo njëherë qalojnë. Edhe Hajvalia për momentin qalon, por shumë shpresoj që shumë shpejt do t'i i kësaj krize, ta kaloj këtë krizë, sepse e meriton. Është një klub shumë simpatik dhe klub që shpresoj që do t'jetë gjithmonë në elitën e futbolit Kosova. Behar, këndërshe përveç klubit tuaj, këndërshe si kandidat serios për titull? Po, Prishtina normal është me përforcimet që i ka bo, pa diskutim që Prishtina është ndër pretendetet kryesore dhe është gjëna që pa një Prishtin të fort edhe Super League të fort s'ka. A vdhe në bëhet qefi dhe më thonë që është kandidat. Mos të arrojmë Besa ka një ekip shumë të mirë. Gjilani po ashtu ka bo përforcime dhe ka marrë lejtarë shumë të mirë. Lapi, e pa me dhe së ndeshen e Lapit, edhe Drita. Po, këto janë, do më thonë, vetëm si favorit në letër, themi. Kemi rast para 3 vite, Frenikeli, ndoshta në kam fut ndër ekipet që kemi luftu për eksistencë,
arritëm të shpallëm kampion. Besoj që edhe ndonjë ekip do ndodhet me pasia, se këto ekipe nuk besoj që do të jenë të parat, po vetëm bazë për forcime dhe bazë fundit futbollista apo folëm, shpresoj që të ketë edhe ekipe tjera që luftojnë domethënë edhe të jetë një kampionat shumë më i mirë. Do thotë Prishtina nuk do të jetë sikurse në vitin e kaluar, ku mezi arriti ta siguroi mbijetesën. Jo, nuk do të jetë vetëm lojtarë që i ka marrë, domethënë i ka komponuar disa lojtarë me provojë me disa lojtarë të ri, e kanë bënë një ekip të mirë, po do të jetë ndër kandidatët kryesor. Sa do të jetë motiv shpërblimet e reja që djehen bo publike, tani do të quhet Vala Superliga Kosovës dhe vendi i parë do të jetë 35.000 euro. Për fillim, pasi kjo shumë sipas kryetarit Vukrit do të rritet. Sa do të jetë kjo motiv shtesë për juve që të luftoni për trofeun? Po, do shpërblehen 5 vendet e para. Po nuk do të jetë ndonjë motiv shumë i madh. Personalisht për lojtarët, motiv më i madh do të jetë të bëjmë kampion edhe dalim në Evropë, domethënë të kemi ekipa e parë që përfaqësojmë Kosovën në Evropë, edhe të luajmë, domethënë të bëjmë ndeshje të mira në Evropë. Ky nuk do të ketë ndikim 35.000 euro, nuk ka ndonjë shumë e madhe besoj që ja vlen të përmendet, po më shumë është domethënë ta përfaqësojmë Kosovën, ta përfaqësojmë si ekipa e parë. Feronikli do të merr edhe shumë nga UEFA që i takon pasi gjithë zyrtari i UEFA se ka konfirmuar një gjë të tillë. Po besoj ajo është më e mirë se 35.000 euro, kështu që nëse bësh kampion prapë përsëritet, atëherë është normal edhe çdo ndeshje dihet që ka shpërblim nëse kalon. Mos ne të shohim shumë ekipe shqiptare që po kanë sukses, e kemi rastin e Shkëndis Partizanit, pse edhe ndonjë ekipe kosovare për Nikeli apo ekipe tjera që pretendojnë se besoj që edhe këtu do të arrijnë suksesin. Arber, sa janë për juve këto shpërblime, sa janë motiv shtesë që të ftoni për tituj? Thënë të drejtën, lojtarët nuk është se i gëzojnë shumë këto shpërblime, po me gjithatë këto janë lehtësim shumë i madhë për klubet, pasi që me anë të këtyre shpërblime që i marrin klubet, ne mund të edhe të i marrim ato pagat tona, sepse sidomos e 35.000 euro që do t'i merë vendi i parë, për ekip si Feronikli, për ekip si Besa, duhet t'jenë një muaj apo dy muaj pagat lojtarëve. Ajo nuk është farë shpërblimi që me thonë shumë i madhë. Ajo AIKA është, do me thonë, që e merë prej FIFA-s, UEFA-s, jenë mos gabofra 250.000 euro vendi i parë, pastaj edhe si të lunë gjirën e parë në Evropë, i merë shtesë edhe 200.000 euro. Dhe të 450.000 euro? 450.000 euro, me njëherë i mbulën, do me thonë i mbulën të dalja që i ka pasë klubi, mrena një sezone, për momentin, pasi që në ma vonë, kanë mu lip hala ma shumë, ka me hyp cilësia, dhe normal kanë mu dash ma shumë të ardhra financiare, për zdo klub. Behare, përmenë në Shkëndinë që është shumë ofert të kualifikohet në fazën e grupës të Ligës e Evropës. A është i gaqëm Feronikli për Evropë? Pasi dije që këtë vetë përshkak që nuk i kemi plëcuar kushtet, nuk kemi mundur të luajmë në një kualifikohet të Ligës e Kampionëve. Sa jim të gaqëm na të përfarcohemi në Evropë? Po nëse e kemi fatin në abinë dhe një kundrështari nivellit tonë, atërë besaj që po dije që ka shumë kundrështari, dhe më thonë, se Kosova do t'jetë qysh vazën e parë. Na bie me ekipet me dofta, atëherë edhe mendoj që nëse kemi edhe pak fat, besoj që pa problem do të kalojnë do një gjiro. Nëse e krahasojmë me Shkëndinën me këto, aty janë një nivel me Skënderbeun apo ekipe, aty janë pak një nivel më lartë, se dije se qëfar lejtar kanë edhe qëfar investime, apo qëfar kontrata kanë lejtar të Shkëndis apo Skënderbeun. Po besoj që me kalimin e kohës, edhe këto ekipet, do më thonë edhe Frenikeli edhe ekipet tjera që janë, besoj që do të marrin edhe përforcime nga jashtë, atëherë kur vinë edhe përforcimet nga jashtë, janë shumë lojtarë cilësorë, e pon lojtarin e Prishtinës, mesfushorin e Djatë, apo lojtari që ka qenë sezonën e kaluar në Hajvali, mesfushorin majtë, besoj që Sërgjini, janë lojtarë të nivelli shumë të mirë edhe e kemë pa menerë dalimi që kanë bo, besoj sa ma shumë kësi lojtarë me arë që ka nivel, në me thonë që janë mi nivelli, që janë si ne ose mi nivellin tonë, atër besoj që edhe nivelli Superligës do të rritët. Se i shohëm, dhe më thonë edhe këto ekipet Shkëndina apo Skënderbeun, se shumicën e lejtarëve i kanë nga jashtë. Kështu që është e pamundshme vetëm me lejtarë kosovarë edhe të lypet suksesin në Evropë. A do të arbe që Besa është përgatitur për Evropë në aspekt në organizimit, transferimit dhe në vitin e ashëm dhe të sinëndale në Evropë? Soj për këtë organizimit besoj që po, sepse di që i kanë marrë gjitha masat për nëse dënë zotit shpallën kampion, ne do më thoni kanë bojt gjitha ato organizimin për me mujtë mi kalu ato pika që i ka qitu e foja për do më thoni rreth organizimit. Por, soj për këtë ekipit Besës,
ekipit Besës, Feronikit, ekipet që janë më lart, domethënë në futbollin e Kosovës, unë asnjëherë nuk ndihem inferior ndaj ekipeve të rajonit. Besoj të njëjtë edhe Behari ka luajtur edhe në Partizan, ka qenë një lojtar kryesor në Partizan. Edhe nuk ndihem inferior pasi që futbolli në gjithë botën është balancuar. Nuk ka asnjë ekip që mundet me të mujt 6 apo 7-0. Mund të mujt 2-0, 3-0, 3-1, mund ta mundësh dikon me pak fat, sidomos me ekipet të rajonit jemi aty dikon. Normal që janë pak më lart ekipet e para, si për shembull Skënderbeu, e cila ka ngrit shumë nivelin, apo në Kroaci, Dinamo apo Hajduku, kurse ekipet tjera janë në nivelit që nuk janë shumë më lart se ne. Do të thotë nuk janë shumë lart te niveli i futbollit të Kosovës. Njerëz që nuk e kshyrin shumë futbollin e Kosovës, edhe që nuk janë të informuar, e morën ashtu se jeni poshtë, jeni nuk, po megjithatë ne ku luajmë me ato ekipe. E shohim që dallimi është shumë i vogël. Ma mirë bile për këtë punë, mundet me folë dhe Behari, pasi që i ka ra pak ma shumë i lujt me ekipe të rajonit, edhe me pa që nivelli është shumë, s'po thëmë, i barabar, po me gjithatë është shumë i prafërt me ekipe tonë. Behari, po është nivelli, pasi ju keni qenë në Partizan një kohë dhe në Kosovë keni lujtu shumë, shu që më nga bëni një dalim nivellit, jemi shumë larga po? Jo, nuk kemi shumë largë, ne pishohëm vetëm lejtarët nga Kosova, dhe më thonë që shkojnë Superligën Shqiptare, besoj që gjithë lejtarët që shkojnë pa marë parasysh cili ë, na për ato ekipe janë lejtarët kyç, apo lejtarët matë mirë, dhe më thonë që dalohen shumë. Edhe aje të regon vetë që edhe ka shumë lejtarët që janë, nuk ka nivelli shumë largë. Janë edhe arbre që shta janë dy ekipe, si për shemull Skënderbeu apo Shkëndija, që dalojnë ato dalojnë edhe në ligë. Kemi rast që Skënderbeu 5 vite kampion. Shkëndija, do më thonë, dalën për ekipe tjera. Ne patëm loj misore me Renovën, dalimi nuk ishte ndoshta, ishin aty. A dhe fituat? Po, i njëjti nivel. Po, nëse me Shkëndina të herbesoj që jo pak dalimi, sa të jenë pak ekipe matë organizume, ka një budget matë lartë, po besoj që edhe ne me pranimin, tash vetëm me pranimin, jam vetëm viti parë, edhe me dalje në arenën ndërkombëtare do ta shohim edhe forcën tonë që i kemi. Se jo, me katë që nuk luajtëm këtë vit edhe pak a shumë me pa vetë se ku jemi, edhe me kundërshtarë. Nëse të bjen një kundërshtarë si që i ra Partizanit Tiranës, atër është e pa mëshme, se pa mëse qëfar nivelli, ndoshta është në vendin e parë, me CSKA Moskën, pretendent për titull, atër është e pa mëshme më balafaqu në gjitha aspektet. Se vetëm financat të tregojnë se qëfar lejtarë, dhe më thonë lushin aty e qëfar lejtarë janë Partizan. Gjithë të sigur përfitore, e kemi pregatitur ndeshëm mjaftë mirë, s'ka shansë, jo s'ka shansë, pës asë mendojmë dihem inferior në ndonjë ekipe në Kosovë, do të hymë përfitore, me gjithat edhe humbja dhe barazimi, kjo është sport dhe tjasë gjasë në dorën Feronikë. Unë ju falenderoj shumë që ishte në studion e Arenës dhe ju uroj sukses po, nesër. Pa marë parasysh e Orvi, po pa marë parasysh edhe ne me kënd do të luajmë. Tarmen, ta me Besën, me Gjilanin, javën tjetër, çdo herë edhe ne jemi përfitore. Kështu që s'ka ekip që është përfitore. 0-1 apo 0-2 ne kemi Gjilanin, më mendoj që 0-1 do ta pushim Gjilanin pas dy javë. Kështu që është faleminderit që ishit sonte në studion e Rej. Faleminderit shumë Bes. Shikues të nderuar, kjo ishte tëra që kishim përgatitur për sonte, nëse për orës 20 ju pret kolegu Kushtrim Krasniqi. Mirupafshim.